Mirëmbrëma, mi së futa kohemi sërish bashk në këtë pasdite të së dielës, gjithmonë për të folur për temat të cilat të prekin familjen. Sot do të flasim për trungun familjar, sa dim ne për trungun ton familjar dhe në këtë kohë të jetës dinamike, sa vizitohemi me familjarët tanë. Është kjo tema pra cilën do të flasim sot me të ftuarit në studio dhe kam kënaqësinë t'i prezantoj. Me mua janë zotri Besim Gollopeni, sociolog, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Dhe po ashtu kemi zotri Tahir Latifi, antropolog, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit. Atëherë gjithmonë flasim për tema familjare në emisionin Porta. Sot kemi zgjedhur që të flasim për trungun familjar. Po nisim me ju zotri Gollopeni. Cili është koncepti i familjes? Faleminderit për ftesën dhe gjithsesi shfrytëzoj rastin ju uroj për emisionin e ri dhe uroj që të ketë jetë gjatësi dhe vërtet një emision shumë i qelluar që do të ketë për fokus temat sociale që ka nevojë shoqëria shumë, sidomos shoqëria jonë mbi trajtu këto tema. A sigurisht se ekzistojnë shumë përkufizime, qoftë nga konteksti sociologjik, antropologjik dhe fushat e tjera të familjes, mirë po ajo që është më i pranueshëm dhe më i thjeshtë dhe i kuptueshëm është që familja është qeliza themelore e shoqërisë, është grup social dhe më i rëndësishëm i shoqërisë, pra e cila përmes një familje shëndosh, kemi një shoqëri të shëndosh dhe kjo natyrisht përbëhet prej antarëve të familjes, prej prindërve dhe fëmijëve të tyre në kontekstin më të ngushtë apo në familjen bashkohore, nukleare, apo në kontekstin më të gjerë familjes gjeruar dhe antarë tjerë të familjes qoftë që janë familja bërthom, në fakt edhe familja tradicionale. Dhe familjet e tjera, pra që bën pjesë në familjen tradicionale, kështu me radhë. Po. Sa është rëndësishme në aspektin sociologjik, çdo kush ta di për trungun e familjes ti? Sigurisht është shumë e rëndësishme për faktin se nuk mund ta njohësh dhe ta jetosh ashtu si duhet atë tashmen dhe nuk mund të kesh perspektivë në të ardhmen, kushtimisht po e them në qofë se nuk e njef historinë apo nuk e njef të kalurën tënde, prej nga je, originën tënde dhe kështu me radhë. Prandaj është shumë e domosdoshme dhe nevojshme, jo vetëm për këtë kontekst, mirë po dhe për arsyet e tjera. Ndër arsyet kryesore do të veçoja tri, që janë pa dyshim e para dhe shumë e rëndësishme është trashëgimia, pra aja që neve na bën me e kuptu kush jemi, kush janë pararësit tonë, nga kemi originën ne, cila fisa apo grupe shoqërore ju takojmë e kështu me radhë, nërsa e dyta e që është tjetër shumë e rëndësishme, pa dyshim është edhe aspekti legal, pra kur fola për trashëgimin, kjo tani është aspekti shpirtërore të tjerë, mirë po tani referohemi aspektit legal trashëgimis, për shkak se cili prej neve trashëgojmë qoftë në aspektin antarë familjes, pra pasarës e tjere tjere, duham të dim se nga jemi dhe kush janë antarët tonë të familjes, që mund t'jenë të ofrëm tonë që i takojmë njëtit fare fesë, e kështu më radhë, mirë po është edhe ona tjetër që ato të mira materiale që i kemi trashëguar nga të parët tonë, ne mund t'i gëzojmë të drejtat legale, ligjore, për t'i trashëguar si pasarës të farefisi që i takojmë ne pa dyshim. Dhe e treta, po ashtu është shumë rëndësishme për komponenta sociale, pra ajo që neve na bën çdo herë më shumë, pra me e kuptu dhe me e njoftë më mirë realitetin, pra ku do që ndodhemi, ku do që shkojmë, ku do që jemi, pra me e kuptu atë traditën, kulturën, pjesën tonë historike, pra dhe njerë po e ri për sërisë, njërë që vërtet me pas qartë dhe me rujt dhe kultivu identitetin tonë, pra ku do që ndodhemi, pavarësisht vendit apo hapsirës geografike ku ne shkojmë apo migrojmë apo levizim për arsyet të ndryshme, dhe kjo neve na bën akoma më të pasur, por kjo pasuri shtohet dhe rritet kur ne kultivojmë vlera të cilat janë në përputhshmëri me traditën dhe kulturën, por edhe kohën që ne jetojmë padyshim, dhe natyrisht janë përputhshmëri me të realitet të ri të cilin ne po jetojmë. Natyrisht që ka dhe shumë elementet e tjera, pse është e rëndësishme ta njohim trungun familjar, sigurisht që do të kemi rast më të utje të bashkëbisedojmë bashkë. Gjatë bisedës. Zotri Latifi, në aspektin historik, si është ndërtuar trungu i familjes tek ne? Fillimisht faleminderit. Faleminderit juve. Për ftesën, temat dhe për emisionin cilin përmendët
edhe më herët që është emision i ri në kësaj vërket këti formati. Për shkak se shoqënia jonë, dhe me thanë, shumë vënë ka fillu me shkru, dhe me thanë, me lanë dëshmin nga jo veshë kësaj vërket familjes, po edhe anës tjetër, komponenteve tjera që përfshien, pra kësaj vërket strukturave tjera, qoftë shtetit, po edhe institucionet e tjera, pra nuk ka në bëmendje kulturore të shkrimit, edhe ma shumë është për qelë, pra brez mas brezja jo, genealogia, trungu i familjeve tona. Oda, si institucion shumë i rëndësishëm shoqënor në traditën tonë shqiptare, ka qenë një ambient, një hapsir ku zakonisht janë promovu dhe janë transmitu ndër breza, kultura, tradita, mbamendja, kujtesa, breznia, pra trungu, struktura e familjeve, marë parasysh edhe pra barkut, farefisit që u përmend ma herët, pra aty ka qenë si vend, si hapsir, ku janë transmitu ndër breza, pra origina familjes, trungu i familjes, dhe është interesant se kur marë parasysh që edhe fokusi i studimeve, i lumtimit im ka qenë studimit për familjen, edhe doktorata ime është lidhën me familjen, më ka ra shumë me kontakte me njerëz të ndryshëm, me familjar, me gjërmu. Pikrisht idenë se qyshe kanë përqel dhe qyshe mbajnë mend qatë trungun, strukturën e qatë sej familje dhe jo, që se familje në nuk mund të shumë ndonë pa kuptu idenë e konceptit e barkut farefisit. Pra barkut tradicional, jo si anatomi, po koncepti i gjakut, pra lidhet njerëz që konsiderojnë vetën si janë për nga i pari përbashkët. Dhe ajo, edhe pse së shkru, është për qelë brez mas brez, është shumë interesant, përsham edhe në familje më ku jam rrit, kam dëgju dhe ende dhe sot, edhe pëthuaj se gjithë një prit e mbesit, përshkak se baba jem që qëli tash veç vjesht bënë 84 vjetë, e përmenë vazhdimisht prej vetë vetës, deri të brezi 7, të i 6, faktikisht unë jam brezi 7, ku mbaj mena, dhe ma shumë ka qenë bëmendje dhe jo është krume. Pra, edhe pas luftës dytë botërorë, kur shqiptarët me gjitha tonë, edhe pse ka qenë periudhë shumë e vështirë në kontekstin politik, ekonomik, e shoqëror të kohës, me gjitha të fillon shkullimi, prapë se prapë nuk ka një tradit, nuk është etablu tradita e kulur me shkru. Edhe sot shumë pak gjenë teren që e kanë brezni të shkrume. Pra, strungojnë e familjeve tërë që e kanë shkrume. Prapë vazhdojnë me qena ideja e transmitimit përmes goj me goj, brez me brez dhe jo me qenë shkrume. Unë e kam këtu një që kam bonë. Do të shpaloj më bonë. Zotri Latifi, po më interesant, sepse ju jene edhe profesor në Departamentin e Antropologjisë. Apo më tregojnë kontaktin me studenta, e kam fjallin për studenta që fillojnë, do më thonë fillimin e studimeve tyre. Sa ka një uhuri për trungun e tyre familjar? Do të keni pytjet e tila drejtuar atyra, apo do më thonë gjithmonë kjo mbet në bëmendje dhe jo të shkruaj tëra, ashtu si që thate dhe jo? Po, do më thonë, ne e thashe kam edhe një landë që është në vitin e dytë që kanë landë në familjes, me studentët në Departamentin Antropologjisë. Do më thonë, vazhdimisht i diskutojmë, në intereson, sepse gjatë trajtimit temave të ndryshme në kodet të landës, ne diskutojmë edhe këtu praktikisht për nga vinë. Nuk është qëllimi me i pëtë, themi prej ligjëratës parë, ka vinë, kënë e kanë gjysh, mirë po, sepse se cili i ri, së dhe i ri, që është kemi qenë edhe një dhe të tjerët, zdo gjatë që ka mundohen me interpreturë të traditës, e kanë rëfime prej gjyshëve, ose gjyshëve. Dhe natyrshëm, edhe këto farë idet që i përcilën sëtë, prej ka kanë ardhë, origina, i kanë prej tërë. Dhe natyrshëm që ne shpesh i diskutojme me studentën në ligjërata, me u mundu me imaginu, fillimisht pa i pyet ata, vetëm nga mbamendja sa mund me qu brezin, ta zonë, se cili mund ta ketë lehtë deri te brezi 4, prej sëtë. Mirë po tutin e se ka dëgju për tjerëve ka shumë problem. Po, është pak problem. S'ka dhe të shkruaj tëra në fakt. Absolutisht. Mirë po, tash ideja e asaj që nga njëherë kjo që është për qelë për mes historisë gojore, për mes brezave në ndryshëm. Sa mund tjetë valide, sepse që për mena këto diskutojme edhe në këto temën që e kom këto. Mund tjetë shumë verzione për me dhanë një trungë gjenalogikë.
Se disa që nuk është shkru, përmi 5 breza, dilema fillan me urrit. Në momentin si jepen versionet ndryshme të azon, që dikush mund të jep ndryshe, kush mund tjetë stërstër gjyshi, që jetë aty që s'është të shkru, të mëndanë është në bëmendje. A shvon me njës një pen familjar, një trunk familjar me shkujt prej sot? Po, s'është vënë, sepse në tena nuk është shkriu tradit. Shkujnë bepi generatat e rria dhe me pastaj ajo plasohet e këtë tjerët. A është interesant me lidhë në kontekst me këto që thamë së zërë është pse nuk është shkru. E përmeni shpesh edhe me kolege, me student, një fakt, Oliver Schmidt është një historian me origjinë zvicrane, është austriak njëtë, se punon e Akademinë e Shkencave në Vienë. 2014 në Paus një konferencë diskutoi një problem shumë interesant pikërisht me historinë tonë, sa shënojmë. Në atë kohë ishte duke u marrë me lumtim me klubet shqiptare në Vienë, që kanë operuar në fund shekullit 19, fillim shekullit 20. Gjithë ato, po se, domethënë, Bajram Curri, e përmend një fakt interesant kur shkuam me këtë veshën kombëtare, Hasan Prishtina e veshën, tamon Alla Franga, një model në evropian, sepse ato ka reprezentuar dhe Hasan Prishtina. Thoshte se të gjithë takimet që kemi po, shqiptarët asë një vend s'kanë marrë proces verbal që ka kanë vendas. Asë kroate përmend një bulgar pak më tjerë, pra na dhe sot nuk e kem të kultivum këtë traditën e mbajtjes shënim. Edhe pse sot gjithë këtë kohë pra digitale që na jepet mundësia, madje ka programe të panumërta që krijojnë gjenealogjin, vetëm me pas epo tash mbamendja nganjëherë mund të jetë e shkurtër. Prandaj për ato duhet. Pra ende nuk është kriju. Unë kam me që kam fokus familjen, kam hulumtu shpesh ku sidomos kur kthesh ndaj program për me kriju gjenealogji. Gjithashtu shoqënitë kanë zhvilluar më shumë. Me ndërtu trungun familjar. Çfarë duhet kemi parasysh momenti kur duam të ndërtojmë një trung familjar? Cili duhet në fakt të jetë procesi, prej nga të fillojmë? Fillojmë nga vetja e lartë, domethënë nga paraardhësit apo shkojmë tek paraardhësit? Prej poshtë. Domethënë qëllimi është nëse do më ndërtu trungun familjar, ideja është ajo që e merr si iniciativë niset prej vetvetes. Deri kush. Dhe shkojnë do të thotë tek paraardhësit. Po, deri kësa të arrijnë. Deri sot mundet me arrimin jo. Është një jetë në antropologji ego. Ego një moment prej kujt referohet pikë referencë ku më shku. Pra, është e rëndësishme me u bë. Unë e kam bë për familjen time, po pse është edhe një problem tjetër? I përmendni tipet familjes, familja nukleare, familja thjesht, dikush e quhet atomike, bërthoma, çfarë do të thotë, familja thjesht, ndoshta më pak se është edhe Peter Laslet të thonë si simple family, pra ka kuptim familja ngushtë thjesht që jemi ne. E kem zor çka më përfshi, plusat gjinin. Kush duhet të jetë familja? Duhet të jetë edhe motra ime martu nëse ka kriju familja aty apo jo. Cila dona në fakt duhet t'i japim? A duhet shkojmë vish në atë konceptin e atësis, pra vijes patrilineare, vijes gjakot, apo duhet përfshime dhe motrat e martume? Në spigo cilën duhet, në fakt, cili është nështë atrungu i familjar cilën duhet të apunojmë në mënyrën e drejtë? Nëse dojmë e vo familjen tonë të azonë prej gjyshit ose prej babës, do duhet i përfshi krejt. Kur shkohet breza tërë është shumë problem të përfshien edhe vajzat që janë martu. Sepse është, jo veç që është zërë me ndërtu, po me njëherë të se cili koncentrohet e ideja patrilinares, via atrore, pra via mashkullore, prej stërgjyshë, katra gjyshë rendë që shkon deri te brezisat, të duhem ndërtu familja prej dy anëve, sepse edhe motrat janë pjesë të familjes, pavarësisht që të na praktika patrilokaliteti që një që në martes vajza shkon në familje të burit, me gjitha të duhem ndërtu bashkë, sepse trungo është i përbashkët. Njëjtë se edhe ne që kemë që na vjen një nuse, pra të ne, me në bazë traditës, edhe aja ka shku dhe dikush, pra e rëndësishmë është do duhet ndërtohet... Në fakt, aja duhet shkuet edhe tek trungu ku është martuar, edhe tek trungu familjari familjes ku është rritur, apo? është specifik e emri, është shumë e qartë, e ka emrin, edhe pasarësi. Pra së do duhet më konceptu më veç se sëtë nëse shë në familjen, transformimet familje që ka ndohë si do mos të vitit e fundit pas luftës 98-99, shihet që edhe vetë gjyshit kanë tendencë të ndinë shumë afër nipit edhe mbesë që vinë nga vajza martume. Nëse dikur është po, përshka këtë dëshimi strukturës familjes, pra. Jeton vishme... Të tëtë nuk shihet tendenca që të formohet trungu familjar vetë nga ana... Pra, së është ma vishë koncepti gjakut që... Së është ma vishë koncepti gjakut që vishë djali tem, jo nipa, edhe që i ofroj shumë, po edhe të motës përshka këse në kontaktet ma shpeshte, e u përmenë në fillim. Së është rëndësishme që ka shpeshtësia, sa shpesh vizituat. Nëse dikur ka shku dyherë në vit e ka një shumë largë, se të një në afre, ka ndështë ta një herë një avë të ka një pinë dhe mbesën, bashkë me vajzën e martume. Pra ndaj është, nuk është me jetë distanca që dikur ka mujtë me u
reflektu nështë atë nipri dhe mbesat që kanë qenë të vojë, sepse kanë konsideruar gjak i huje. Sërë gjak i mi. Koncepti gjak ka qenë i etablum shoshnit patrilinar, patriarkale, si kone që kemi qenë. Zotri Golopini, përmendi edhe zotri Latifi që veç ka fillu me punu një pem, një trunk familjar të familjes, po do të përmendi pak më vonë. Në trego qëfar duhet kemi parasysh? Keni tentuar ju të formoni një trunk familjes, apo e keni trasheguar nga dikush dhe do të vazhdoni të punoni? O, të ndrejtën për korekci dhe sinceritet, jo, nuk e kam bërë akoma, por natyresh... Keni uri për familjarët, për para arsit, deri tek cila gjenerat? Deri tek... E katërta, po, edhe shkojza, pa problem, mirë, po më tutje, jo, natyresht, sukur se e potencej dhe kolegu, pra, sigurisht që shumicën i mbaj mendo se nga shënimet, neve që nga karastis me umor me këto disiplina, fusha më shumë, natyresht që edhe jemi fokusuar më gjerë, më shumë, por kjo më shumë bazohet në gojdona, në diskutime familjare, tafërm, tjere, tjere, ka qenë djali filonit, babaj, e ka pas këtë djali, këtë vajzë, e kështu më radhë, mirë po jo që kemi gjera apo të shkruara dhe të trashëguara nga familjarët tonë, pararësit tonë, që kemi qenë kështu, kemi qenë kaq ose kështu, ose e tjere e tjere. Realisht jo, dhe të të në akoma nuk e kam bërë një pëmën e familjes, apo trungun familjarë, si që dhe juve për si që e quani, por që është e domosdoshmë, është e nevojshmë, është mirë me pas, për shkak se jo vetëm që njihesh me brezat, me pararësit tuaj, pra tonë, por natyrisht e kultivën edhe një lloj kulture tek pasardhësit tonë, që me shënu, me mbajt shënime dhe me i njoft më shumë, se kush kanë qenë pararësit tonë, ka e kemi originën, kush janë ata dhe e kështu me radhë. Përmendëm disa elemente, a pse është e rëndësishme njoja e trungut apo pemës familjare, përveç atyre që o përmendën, një gjithë tjetër shumë e rëndësishme është edhe pastërtia familjes, si që quajmë në kontekstin sociologjik, sepse kërë njef aspektin e shëndetit, shëndetsis, për shkak se kur juve e dini që është një trashëgimtar i familjes juaj, apo një ofert, apo i takonjetit fare fese tjerë, natyresht edhe në bazë traditës edhe kulturës tonë e tjere tjere, nuk lejohen të ndërtohen mardhonja apo martesa ndërmjet njëtit lidhje gjaku e kështu me radhë. Dhe kjo ka ndikuar në shoqërinë tonë që realisht në base përveç të tjera që të kemi një martesë të pastër dhe shumë më pak me pasoja në lindja apo me shëndet dhe kështu me radhë. Për kundrejt vendeve të tjera që natyresht shkalla e këtyre efekteve apo pasoja më shumë ma modha apo prezenca e këtyre ekse kategorie të shoqërisë më shumë e theksuar në shoqërit të tjera. Dhe kjo është një pasuri përshkak se vërtet ndërtojmë një familje të shëndosh duke ruajtur nga situatat e tila. Dhe situatat e tila ruajnë mësë miri vetëm atër kur ne e dim kush jemi, prej nga vim, nga kemi originën, kujt i takojmë, apo familjeve të cilave i takojmë kush janë pasardhësit tonë e kështu me radhë. Pra ajo që thash që kultivohet dhe natyrisht bëhet pjesë e kulturës tonë të përditshëm. Sa është e vështirë kjo së të mbijetoj, po them të mbijetoj, është bukur e vështirë për shkak shumë zhvillimeve që kanë ndodhur në shoqërinë, jo vetëm në shoqërinë tonë, por gjithandej, dhe njëra ndër to është jeta shumë dinamike, dhe kjo jetë dinamike ka bërë që sot, pra mos jemi apo mos jetojmë së bashku me pjesën më të madhe të antarëve të familjes e zgjeruar, e kam fjallën. Po, diku kanë jetu, për e thamë kështu bashkallak, tashmë jetojnë të thotë familje ndara. Po, sigurisht. Dhe se jo familje bërthama, po familje e thjeshtë. Po, sigurisht, në bazë studimeve sociologike, ne edhim që në Kosovë ka pas familje dhe në 74 antarë, e kështu me radhë, dhe akoma mesatari antarëve të familjes në Kosovë është më lartë se shumë vende, jo vetëm të Evropës, por edhe të rajonit,
Mirë, por deri para një dekade, gjysë dy dekade, ka qenë rreth 9 antar për një familje e kështu me radhë. Por kjo është një çështje natyrisht tjetër për cilën mbas edhe mund të diskutojmë. Megjithatë e prek familjen dhe e prek edhe zgjerimin e familjes, tungull familjar. Por çështja dhe thelbi i kësaj që potencova është që kjo jetë dinamike dhe kjo shpërndarje e familjes e ka bërë shumë të vështirë lidhjen përmes pararzëve tonë përmes trungut familjes. Pse them lidhjen në kontekstin e thjesht të fjalës, për faktin se kjo jetë dinamike sot na ka bërë që të gjithë ta obligohem, ngarkohem, stresohem për punët ditore, javore, mujore, kështu me radhë, angazhime. Dhe të arrojmë familje, në fakt. Pikërisht, dhe shpesh herë më pak interesohem për elementet e tjera si që është trungu i familjes. Dhe kjo nuk është edhe shumë e mirë, mirë, po është edhe ona tjetër, pra aja që e përmenda, që jemi shpërnda si antarët familjes, gjithandej, jo vetëm në njëjtin vend, por dhe në përvendet të ndryshme të botës, si që është migracioni ndërkombëtar, dhe kjo ka bërë që vizitat e rralla, apo jo të shpeshta në familje, pastaj kontaktet një periud kanë qenë shumë të mangëta, si do mos gjatë viteve të 90-ta, ka pas me vite ndoshta kur s'ka kontaktu, dhe mungesa këtyre kontakteve, si kurse u përmendë dhe ma parë ndo një herë e bënë që të rritët edhe kjo distanca sociale, apo kjo pjesa emocionale që është shumë e nevojshme dhe shumë e domosdoshme. Me gjithate, në familje tradicionale, sepse unë shpesh herë diskutojmë qoftë në forume të ndryshme, qoftë me student, më thoni jemi familje tradicionale apo familje bashkohore, dhe ka mendime, polarizime të ndryshme natyrisht, por unë mendoj që akoma edhe jemi realisht familje tradicionale, sepse nështë ajo në kuptimin bukfal të fjales, sepse ka ndryshuar shumë elemente, mirë pa akoma jetojmë në familje të zgjeruara, pjesa më e madhe, sidomos e familjeve që jetojnë në viset rurale përbën nga numëri madh i antarëve të familjes, po kjo nuk është i vetëm element. Elementi tjetër është që atë timonin kryesor të familjes, si që quajmë në kontekstin sociologjik, pra e ka i zoti shtëpis, apo e zoja shtëpis, apo qoftë prindrit, qoftë antarë tjertë familjes, mi gjallare, kështu me radha, apo maj vjetri familjes, e kështu me radhe, ndonjë herë kërkesat, dëshirat e mëtrive apo trejave nuk pyten, por për fatin e tyre vendosin antarët tjerë të familjes, dhe kjo e bën që ne akoma nuk kemi arrit në ato stadet e familjes bashkore, nukleare, apo tjesht, sikur se edhe u përmend, mirë po qalojmë ma shumë ka pjesa e familjes tradicionale. Sa ka kjo elemente, sa ka kjo përparësi të këtrungu, kjo pa dyshim që ka një përparësi shumë më të madhe, sepse elementi fundamental kryesor në familjen tradicionale, kryesisht ka qenë që t'ju mësojmë fëmijëve nga kemi ardhë, kush janë dejallarët, kush janë migjallarët, kush janë tezët, kush janë halat, kënde këtë afërm e kështu me radhë, dhe natyrisht në një faforme, ta jo vetëm që janë edukuar me traditën dhe kulturën e tyre familjare, por natyrisht janë edukuar edhe për krijimin e familjes në të ardhmen, gjë që ne nuk duhet ta bëjmë atë që pra u përmend më parë që të martohem me të njëjtës fest, njëjtit gjakë kështu me radhë. Bile kjo në të kaluarën ka shkuar dhe më larg se sa që sot ne e praktikojmë. Pra dhe në qofë se ka pas njëjtin mbiemër, s'është leju më martu, qofë se ka pas edhe njëjtit vendbanim, s'është leju më martu, ani pse nuk janë njëjtit fes e kështu me radhë. Mirë, ne do të rikthehemi sërish bisedës, sepse ka ende për të folur për trungun familjar dhe e dim që është një temë e gjerë. Sigurisht do të rikthehemi edhe teknologjisë se a na ka ofruar apo a na ka larguar me familjarët e gjeneratës që jetojnë tani. Mirë, po unë përdu me prezentu një kronikë, cilën do të shohim bashkë në vazhdim, e kam realizuar me zotri Bleran Stavilecin, ai dhe gjenerata, familjarët e gjeneratës së re, janë duke vazhduar trungun e familjes së tyre, të cilën e ka filluar kohë një nga kushërinjt e tyre. E shohim bashkë kronikën dhe rikthehemi për të vazhduar bisedën me të ftuarit në studio.
qenë i interesuar, do të sa ke bërë pyetje familjarëve, prindërve tuaj për paraardhësit tuaj? Për shembull, unë shoh si një lloj handicapi që nuk kam shkuar si i vogël të vizitoj kusherinë e mi në Mitrovicë dhe në Shkop. Sepse sot Stavilec ka në Gjakov, në Prishtinë, në Mitrovicë, në Shkop dhe në Prizren. Tu janë 5 qytetet ku janë Stavilec. Dhe të kishim raportet shumë më të afërta. Të mos ndodhë ajo që i ndodhë sot, jo vetëm neve, po thuajse se cilit, që ndoshta dikush poston diçka në Facebook, ose në ndonjërin prej rrjeteve sociale, apo dikush diçka komenton dhe jo që ai të del ty në atë news feedin, po e shen ndoshta nga një kryqëzim i një shoqërie me dikë tjetër dhe e shen një emër dhe një mbiemër dhe mbiemri është i joti. E pas na diçka. Me disa prej të afërmve familjarve, pra stavilezve, me cilë ton isho rrugve të Prishtinës dhe e kem pak edhe një afërsi në moshë, dhe unë blëdhëm, e pim nga një kafe, tham, a nisim edhe takohemi pak më shpesh. Dhe kemi bë verën e kaluar një gjiro në këto tri qytetet e mëdha, pra në Gjakov, në Mitrovicë dhe në Shkup, për ta lënë që tash të fundit ta kemi në Prishtinë, një mbledhim më të madhe, një familjar i joni ka qenë më meritori, që unë ta kemi sot pra një libër për trungun e familjes Stavileci, ta kem po ashtu edhe një skem ku shihet pra pema jonë genealogjike, i cili në vitin 1996, pra Fadil Stavileci, ai pra ato dhe i ka përmbledh në një mënyrë ku po thuaj se nuk ka një informat të paktën sipërfaqësore, me gjithë se këtu ka dhe shumë analiza më të thella, që nuk tregon nga preardhja, nga vendi, pra lokacioni ku jemi vendosur, vitet, kur njëri, për shembull njëra pjesë e familjes, është ka lëvizur prej qytetit, themi bazë, që në këtë rast ka qenë Gjakova. Si që shihet edhe në këtë skem, ne flasim diku për fundin e shekullit 18. Më saksisht vitin 1770. Gran, ku jeni ju në fund? Ne jemi, pra, si që po e shihni, nëse mund t'i them, generata e tretë, këtu janë 8 antarë, pra 5 djemë dhe 3 vajza. Nga këta djemë, pra Salihu, Minushi, Hyseni, Mahmuti dhe Zenuni, ne jemi pra i përkasim degës ose bashkësisë ngushtë familjare të Mahmutit, prej të cilit pastaj kanë qenë 7 fëmijë, Fatimia, Saimia, Ismeti, Ahmeti, Fetia, Shefqeti dhe Mazlomi, tash, stërgjyshi jon, Mahmuti, gjyshi jon, Ismeti, dhe pra nga gjyshi jon, janë 7 fëmijë, 3 vëllezër e 4 motra, me renditje si pas moshës, nga më i vjetri, nga më i madhi deri tek më i vogli, ose më i riu, Shyhretja, Masari, Faketja, Esati, Safetja, Musaja dhe Nybevetja, Nyba, dhe tani ne jemi këtu fëmijët. Sot do duhej t'i kultivonim vlerat e reja, po duke i marrë dhe i mbrojt elementet e tradicionales, në këtë rast edhe familjes si një institucion i shenjt, si një komponente shenjt e jetës sonë, e gjithë se cilit, pa dallim, dhe që do duhej pastaj edhe pse po jetojmë në një botë shumë dinamike, ku teknologjia e informacionit na ka pushtuar, megjithatë do duhej që elementin e komponentën, them, fizike të komunikimit mos ta ndajmë sado që ndoshta ndonjëherë mund na duket jo moderne, sepse kemi mundësi të bëjmë gjitha këto, po ta ruajmë edhe atë sepse na bën mirë. Liran, përmendje që ndoshta e kështë këtë kohën për me qenë edhe më interesuar të të qepni. Këtë praktikën për mundohesh me instalu të këtë fëmijët tuaj që me i marë sa më shumë, me i njoftu me familjarë të gjërë, me farefisin? Unë mundohem të bëj një gjëtë të tilë edhe nga ana e familje sime, po edhe nga ana e familje së grua, sa are takojmë një familjarë, disi tja
bëjmë prezentimin fëmijëve më të afërt, më të ngrohtë, më të përzemërt, për shembull duke ia spjeguar pak më shumë se cila është lidhja jonë, si është lidhja jonë. E harova ta them edhe më herët që kur folëm për të kaluarën dhe atë kureshtjen, ndoshta edhe ne si fëmijë atëherë, po edhe fëmijët e sotëm nuk mund ndoshta pak të ikin kësaj që sado që të gjithë e bartin mbi emrin Stavileci, ndonjëri prej tyre bëm pak më shumë histori dhe bëm pak më shumë emër dhe famë. Dhe ne, edhe si një lloj burrje, kur e kemi pas edhe si dvegjel, ka qenë që edhe nëse shkon në disa rrugë të Gjakovës, po edhe të Tiranës, e shem emrin, emërtimin e rrugës Sadik Stavileci, apo Malush Stavileci, që kanë qenë heroin të luftës dytë botërore, po pastaj edhe në disa prej të gjeturave historike, të disa historianëve ka dalë që mbi emri jonë Stavileci përmendet atje diku edhe te obori mbretëror te Skënderbeu. Pra është një pjesë dhe qarkullon ajo madje edhe në për sajte të ndryshme të cilën ne e kemi parë. Pastaj kjo është bartë edhe të një gjenerate jona me babajin tim dhe dy agjallarët e mi, të cilët fatkeqësisht më nuk janë me neve, babajin Masari dhe dy agjët e Sati dhe Musa, që kanë qenë doktor shkencas dhe kanë qenë më prezent edhe në jetën intelektuale dhe publike, dhe në momentin që del para medjave, pastaj edhe fëmijët të mbajnë mend më shumë. Unë pastaj këtë kam pasur në pjesën e sportit, duke qenë basketbollist i Prishtinës, dhe më shumë kam pasur mundësi të na përcjellin, dhe disi kjo pastaj te fëmijët e krijon një lloj referencë pak më të lehtë. Rikthehemi në studio, kështu të ndëruar shikues, pas bisedës, pas intervistës që po me zotri Bleran Stavileci, i cili është duke vazhduar trungun e familjes së tyre, cilën në vitin 1996 ka filluar një nga kushërinjtë e tij dhe tashmë këto gjenerata të reja e kanë marrë për ta plotësuar me familjarë tjerë, me fëmijët e tyre, cilët kanë lindur tashmë në kohën tonë. Atëherë e pam edhe zotri Bleran Stavileci, i cili do thotë është interesuar për trungun e familjes së ti ka marrë, do thot, për ta plotësuar këtë pjesën tjetër. Zotri Latifi, edhe ju, në fakt, e keni trungun e familjes suaj, apo jo? Apo është i gjithë fshatit? Në fakt, familjes, unë e kom bombë, po? Se kom të printu, dërsa këtu e kom të një mahale, në Isniq, të deshonit. Gjithë janë kushërin, në fakt, gjithë janë familjohat. Mahalat, unë përflasë në kontekstin, sepse endë në për fshatra, mahalat shumicën e rasë janë të strukturume në vjetë gjakut. Pra, kushëri, në kuptimin, nuk janë që ka përzimje të gjakut, ka tash në përfshatra, një po në përgjësi, ka një fis. Madje në Isniq, të deçonit, gjithë banorët... A mundemi me këty nga kamera? Me po adhe formën në fakt? Po, edhe jo tash qëllën formë kjo, nëse mundemi me fokusu. Për më duket që ka gjabarë po jep, nëse është, e, mirë, tashti, ka gjabë shumë. E gjenë, kamermanët. Po. Mund është me vazhdu me na e tregu? Po, për këtuit, mirë. Në këtë banorët i s'njës të konsiderojnë vetën që janë pasasht të tre vlezërve. Pra është të një mahal që është 30 shtëpi që janë fis stazë nërsa këta tjertë janë shalë. Dhe është gjithë banorët e fshatrit, përfaqësues të mahallave, intelektualë ndryshme, kanë bërë versione të ndryshme të strukturës e fshatit. Pak a shumë sikur Bleran Stavileci që i kishte. Këto u kanë bërë për një mahall, gjatë kohës e isha në rëmtimet e mia doktoratës, mahalla Kukleci, dhe janë 14 breza, nga ata tre vëllezërit. Është interesant kujtesa për këto. Dhe në sot gjatë, 14 breza, dhe në dejnë shekull 20, brezi ka qenë 22-25, në shekull tash në antropologi një 30-33 vjetë një gjenerat, dhe tash kure këthen pak, diku është rreth 400 vite gjithë të breza të kërë, që kënë bëmendja e njerëzve aty. Pse është me u lidhë dhe me Zotin Stavileci në njërën e që shëshbokja? Kërë im lidhë shatë dhonët, në për familje, dhe i ku e që në, ma dhe e kom bo me vija ndërprejnë e ku është dilema, sepse
kur jepën 2-3 më shumë si një version dihet që atëherë është dilemë, nuk është e saktë. Po zakonisht mas brezit 7 tek ta ka filluar dilema për shembull. Do thotë dejt e brezit 7 ka qenë gjithçka informacion sakt. Po i pari dhe i dyti është i saktë atje. Tata të parë, mirë po ndërmjet, pas brezit parë dhe dytë të këtyre tre vëllezërve, babës së atyre tre vëllezërve, fillon te dilema, sepse dikush jep edhe një emër, dikush jep edhe një tjetër. Ose te i tretin brezi prej nalt, jepshin versione të ndryshme, kam specifiku, edhe unë kam zgjedhur njërin prej versioneve që është duk prej shumë të tjerëve, është duk prej shumë të tjerë më i pranueshëm, më lehtë, domethënë, sepse kur t'jepshin më shumë persona, të cilët kishin traditë, ndajnë noda që kanë dëgjuar përmes brezave, ishte më saktë. Po çka është më rëndësishme te ndërtimi i një gjenealogjie? Informacioni më i mirë është njerëz të cilët qoftë që janë marë pak, që kanë atë kujtesën, për shembull unë kam jo veçone, po gjithë antarët e familjes dhe të farefisit tonë e përcjellin gjenealogjinë pa probleme me brezi 7, ku e di. Po është interesante edhe në terren, edhe në familjarët e mëdha, edhe të tjerë të miq që i njohim. Te brezi ku jepet në katolik, ku shkohet zakonisht nalet. Ka një lloj ndalese, ka një lloj ndalese ose bllokim të kujtesës me vazhdu tutje. Është interesant. Po qoftë për shkak të asaj që shoqënia jonë është kjo para konvertimi në islam. E dim gjithë që shekulli 17 ka qenë ai islamizimi masiv që ka ndodhur. Mirë po ka pas konvertim edhe më vonë. Megjithëse për shkak kujtesës së re islame, aty ndalet. Dhe në zdojnë me shku të utje. Edhe unë e qoj, Tahir Malush, Resim Latif, Adem Islam Latif Kuk. Kuka nuk dihet. Mund tjetë si koncept, sepse Kuk e ka kuptimi dhe njerë të vrash, tash, për të fort. Po mund tjetë edhe katolik, nuk e di. Po me gjitha tonë, të një emën që shkon të katolik i gotin shumë inë që në rastë ndërprejnat. Të brezat. Pra dhe kjo mund me qenë një komponent, jo të këta jo, sepse i pari këtëre baba, Leg Vuka ka qenë katolik. Leg Vuka ka qenë katolik. Tre djemë të ti që ata njohin gjenealogjin nga kë, njëri për tyre, djali i dytë, dikush e version, një treti, cona, është i pari konvertu. Në islam. Po. Pra, këta nuk e kanë problem. Mirë po, në qëfar do aspekti nëse është, lidhen pikrisht edhe me vitet kur kanë dalë që a islamizimi që përpërna. Treva për shqiptore. Tali, po du mund dojnë pak edhe tek teknologjia, sepse e përmendëm pak para se ta prezentoja kronikën me zotri Stavilecin, a në ka ofru, apo në ka largu teknologjia? Ta është më ndoshta, edhe për me formu ndoshta një trunk familjar e kemi pak më letë, për me përshka këtë teknologjisë dhe ofrimit, sepse mundemi me u bo shok, me ndjek njëri tjetër në përjetës sociale, ndoshta edhe me folë, me bisedu me ta, po a e ka zbe këtë me u taku fizikisht me ta, cila është e mirë në këtë rast, apo e ka edhe anët e këqia zhvillimi teknologjisë? Sigurisht që teknologjia, pa dyshim që i ka anët e veta, edhe përparësit e veta, edhe mangësit e veta, nëse shikojmë përparësi, për shumicën e qytetarëve, njerëzve që nuk kanë mundësi kontakte fizike, apo të drejtë për drejta, për shkak distancave të mëdha që jetojnë larg njëri tjetrit, e kështu me radhë, teknologjia ka mundësu me na ofru. Pra, jemi ofru me njëri tjetrin, dhe sot distanca pra nuk është e rëndësishme, apo nuk ka rëndësi si kurse kishte dikur, distanca fizikin, kuptimin fizik. Ndërsa në kontekstin sociologjik apo social, në ka largu. Pse në ka largu? Për faktin se... Ta shpa edhe urimet edhe ngushtlimet, përthuj se gjitha generatat e reja po i krymë për mes rjetëve sociale. Pikresht. Vetë fakti që ne nuk e ndjejmë të nevoj shumë, apo edhe nuk ka nevoj shumë, të kemi vizita të shpeshta për shkak teknologjisë që na ka mundësu me u dëgju shpeshherë dhe mos me ndjetë të nevojshme me shku me vizitu fizikisht qoftë familjen apo meshta apo dashamirë e tjere e kështu më radhë. Kjo e ka bërë edhe atë të vetën që në një formë ose tjetër, ne socialisht jemi pak më largë se sa që kemi qenë dikur. Edhe natyrisht du ta kemi qartë një fakt që sa dhe që teknologjia na ka ofru personat qytetarë që ndodhemi largë njëri tjetrit, mendoj që në aspektin emocional, unë mendoj që në ka largu. Pse në ka largu? Sepse asë njëherë
ndjenjat, emocionat që t'i ofron kontakti fizik, nuk t'i ofron teknologjia. Asnjëherë nuk e ke emocionin prej një distance me kilometrat e tëra, kundrejt ati emocioni që mund t'a kesh kur e ke prezente, ke ofër, e ke me një shtëpi, sal, e kështu më radhë. Dhe kjo e ka bërë pak që neve të jemi, apo të shkojmë drejt një jetë më shumë individualiste, gjë që kjo është shumë prezente dhe natyrisht që në kontekstin sociologjik e trajtojmë jashtëzakonisht shumë, për shkak se sigurisht që ka shumë elementet e cilat ndërlidhen me këtë aspekt dhe natyrisht që duhet trajtuar. Pra, tani, teknologjia në aspektin e trungut familjar është një përparësi shumë e madhe, për shkak se ka raste kur shumë familjar tanë, sidomos vendet të cilat, sikur se është edhe Kosova, i ka përfshi apo kanë pas migrim të madh ndërkombëtar, kjo ju ka mundësu pra teknologjia që më ronë kontakt njëri me tjetrin, më ofru, me gjetë ku është njëri apo tjetri antar i familjes, ku ndodhet me shkëmby kontakte e komunikime me pas të vazhdueshme në mënyrë sistematike e kështu me radhë, mirë po prapë e ripotencoj, ndonjëherë kjo na ka bërë që neve të jemi më larg në aspektin social dhe emocional me njëri tjetrin. Po e marr një shembull shumë praktik për ta sqaruar akoma më thjesht. Shpesh herë neve na ndodh që me një mik, mike apo antar të familjes të mos takohemi për muaj të tërë. Apo jo. Dhe çka ndodh dhe ftojmë me disa herë me dalë me pini kafe. Eja kur po takohemi dhe vjen ai momenti kur ne dalim dhe takohemi për kafe dhe çka ndodh? 3 minuta bashkëbisedojmë. Edhe rrim telefon. Dhe kthehemi, kapim secili telefona dhe e vërtetë është. Flasim me praktikë gabuar në persona të tjerë. Kur jemi fizikisht me pra, teknologjia për me përmbyll me këtë, ça deshta më thon, teknologjia është e mirë, po atë sa ne dim ta shfrytëzojmë për të mirë. Momentin kur ajo na shfrytëzon neve në thojza, atëherë është e dëmshme. Prandaj ne duhet bëjmë përpjekje maksimale çdo herë që teknologjinë ta shfrytëzojmë në mënyrë racionale për të kryer shërbimet dhe nevojat tona që ne kemi nevojë dhe në vend se të na largojë pra në kontekstin social apo edhe të tjerë, të na ofrojë në kontekstin e distancës, në mënyrë që vërtet ne të jemi më afër njëri tjetrit e kështu me radhë. Kemi vendet të cilat kanë pas migracion të theksuar, apo luftra, krizat të ndryshme, e kështu më radhë, egzodet të ndryshme, ka bërë që shumë familjar, popuj të ndohen njëri me tjetrin për vite, dekodat e tëra ndoshta, dhe eksisoj të humbin ato kontakte, të humbin lidhjet, të humbin madje dhe... Politika sunduese se ndoshta kanë qenë edhe një prej atësire... Sigurisht, edhe si kanë dikun trungun familjar shqiptar. Sigurisht që do ndërlidhëm edhe me këtë, pra ka bërë që tani teknologjia të na jep atë mundësi për të gjetur ku i kemi kontaktin, ku i kemi të afërmit ton, familjarët ton dhe kështu me radhë. Sa i përket çështjes tjetër, pra politikave sunduese etj., sigurisht që gjëja më e rëndësishme dhe fokusi kryesor ndër më kryesorët po thuhaj se i çdo politike sunduese është që me shkatru qelizën bërthom të shoqërisë dhe ajo është familja. Pra trungun e familjes dhe cilat janë ato elementet ku fillojnë. E para fillojnë me natalitetin, shtimin natyror, sikur se ka ndodhë edhe në Kosovë. Për shembull, gjatë shekullit kaluar, politikat shoviniste, serbe, kanë bërë çmos duke përdorur aparatin e tyre qoftë për mes kishës ortodokse, akademisë shkencave dhe politike serbe, për të njolosër femrën shqiptare në forman nga më të vrazhdat, vetëm se ajo lindë të fëmi shumë, apo edhe popin shqiptar. Kur me këtë aspekt nuk ja dolen me sukses, sepse dihet që ne tradicionalisht një femër ka lindë me numër të madhë të fëmive, pra femra shqiptare kosovare, atëherë përdoren format e tjera, duke ndruar emërtimet e vendbanimeve, toponimeve të ndryshme, rrugëve, shkollave, duke u munduar me çdo kusht me shkatërru identitetin e poplit shqiptar e kështu me radhë. Prandaj erdhi elementi tjetër, po ashtu një element tjetër i rëndësishëm dhe shpërngulja shqiptarëve me dhunë, me forcë, vetëm për të përmbushur apo arritur qëllimet e tyre politike, qoftë si rezultat
ndërlidhes me aspektet e përkatësisë etnike, por natyrisht edhe për shkak të aspekteve të tjera fetare dhe kulturore e kështu me radhë, që natyrisht është temë e gjerë dhe do të kemi rast të flasim edhe pas hera po temave të tilla. Zotri Latifi, në cilin rast përfundon lidhja e gjakut? Lidhja e gjakut faktikisht derisa kam mbamendje. Gjatë studimeve të mia doktoratës e kam përmendur disa herë konceptin e barkut. Nuk është që përdoret në gjitha treve ndërsa shumë mirë, po potencohet kogja shumë të shqiptarën përgjithsi, jo vish në Kosovë, po edhe në Shqipëri. Pra, barku për dalim me vlaznin dhe mahalën është pur gjak. Pra, barku është veçvi gjaku. Në vlaznin mund të ketë bashkangjitje. Ta zonë bashkangjitje, një vajzë e martume, ka mujtë mi vdekë bure, ka pas një djallë, është këthy të baba dhe nonë, nëse s'ka pas zhjide tjetër, dhe ai fëmijë që është tretë aty është kriju, ka dhe është konsideru jashtë barkut, sepse është lindje një barku tjetër. Pra, vllazni ka mujtë me qenë pjesë e mahalës, po jo pjesë e barkut. Barku është pur gjak. Po, ne nëse i kemi i trungun e familjes, dhe i kemi deri tek gjenerata 7, gjenerata 10. S'ka gjenerata 7 tjetër, dhe manë deri sa kam bamendje. Pra, deri tek gjenerata 7, në fakt. Jo, deri sa kam bamendje. Po, nëse kam bamendje deri tek gjenerata 7? Te gjenerata 10, nuk ka kufizim bamendjes. Po, deri atëherë, do thotë nëse trungu familjar është i punuar deri tek gjenerata, po e quaj, e 7 ose e 8. Deri atëherë nuk përfundon brezi. Jo, brezi nuk përfundon deri sa kam bamendje. Ju përmena shemblën 14 gjenerata këtu, dhe dhe nuk kam bartesa. Me u lidhë pikrisht edhe maherët, kur kolegu Besim e përmeni bak maherët idene pasërtis, familjes që përmeni. Jo rasisht dikur për shemblë ka qenë zoti shpi që ka vendosë kush është dashur martu. Pra nuk ka qenë autoritet i centralizum. Një po zoti shpi ka qenë persone që i ka njoft lidhjet, ka dal, ka njoft mitësin dhe ka qenë përgjez kushtimisht me dit nëse ka lidi, jo vishë nga ona gjakut, po dhe nga ona dojve, mos është diku. Pra aj ka qenë që pikrisht e ideja që kur jepët një vajzë, kur martohet një djalë, me u dit mos po prejke diku edhe nga ona nonës, ka gjaku i nonës, pra, nga ka ardhë. Kjo që vjenë si një që via qumshtit, edhe lisi, qumshtit lisi gjakut që të përdoret e na, pra. Pikrisht kjo ka qenë nësia. Po du me u lidh pak të rjetet sociale. Rjetet sociale që e përmenën të është vërtet shumë rëndësishme me pa dhe kitë rivendosjen edhe rinjohjen e lideve që kanë mujtë më shput një ku. Pse? E thamë që kjo ideja që nështë ta kemi fillu me harrukën e kemi të ofrë. Nështë ta Facebooku si rjetë, sepse është rjetë, ose dhe rjetet tjera, platforma tjera sociale, kanë ribon qatë lidhjen, spaku sa i përket kujdesit konegnjohim. Jo me i sforcu lidhjet, po me dit me pas si kujtes, si dijet e na si kone kemi. Pikisht dhe të martisa. Edhe të martisat. Unë e di që është një temë e gjërë, ndoshta do të na duheshin edhe shumë minutat të tjerë për ta diskutuar, por jemi krejt në fund. Shkurt, cili do t'ishte mesazhi juaj për temën? Vetëm shkurt i lutem. Sigurisht, ajo që është shumë e rëndësishme, çdo njeri, antari familjes të ketë një orit e duara, sa i përket trungut familjes dhe natyrisht këtë ta kultivoj dhe të këbrezat apo pasarësit e tyre, sepse kështu e ruajmë familjen dhe kështu e ndërtojmë një shoqëri të shëndosh. Zotëri Latifi, për fund cili do t'ishte mesazhi? Po mesazhi për trungun, pak a shumë është shumë rëndësi se se cili qofë si kur zotëri Stavileci, apo tjerë, me kryunin një trung familjar, spaku që ta kemë edhe të shkrumi, jo vishë mbamendje me gjeneratave, jo transmitim vishë mas gjeneratave, se kujti përkasim, kush kanë qenë pararësit tonë, familjes tonë, po është mirë me lanë gjurëmë, dhe gjithë të brezë që i vjene, plotësën e shtonë pjesën e lanën ma herë, dhe vishë shtonë qoftë me dorë, qoftë ka programe sotverike. Betë me vazhdu, me pas vullnetin në fakta. Tjeshtë me pas vullnetin me bonë, sepse ka programe sotdush për me bonë. Faleminderit shumë për kontributin tuaj në këtë temë cilën e diskutuam sot. Unë po shpresoj dhe po besoj që kemi më u taku edhe në për tema tjera, sepse është emision familjar dhe gjithmonë do të prekim tema familjar, do të kemi nevoj për sociolog, për antropolog, e kështu që besoj që do të shihemi edhe herave të tjera. Shumë faleminderit, suksese dhe shëndet. Faleminderit edhe për ju, faleminderit. Të ndëruar shikues, këtu po e përfundoj me emisionin Porta. Ne sot kemi biseduar për trungun e familjes tonë dhe në këtë jetën dinamike, në këtë kohën dinamike sa i vizitojmë dhe sa na vizitojnë familjarët tonë. Atëherë ne po e përfundojmë këtu dhe do të shihemi sërish javës tjetër me temë tjetër sigurisht. Paqit, një javë të mbarë, natën e mirë.